Meraku i prindit është shumë i madh. Edhe unë sot e ndjej edhe më shumë kur jam prind dhe vetë. Fjalët që më prekin më shumë janë ne, thotë jemi brezi më i vujtur, sepse ne nuk i shijuam ju, ikët të ri, edhe të lutem ruajeni veten se ne duam t'ju lajmë mbrapa. Edhe janë është që diçka shumë që të vret në shpirt dhe në këtë moment i kam mendje. Mami im ka thënë gjithmonë, edhe pse nuk e ka dash që unë ta bëj këtë sport, nuk më ka thënë mos e bëj, po me sytë e saj më ka thënë, më ka treguar gjithmonë që është pak kënaqur nga që i dhimbsa shumë, edhe ajo nuk ka arritur kur të shikojë ndeshjet e mia. Them në shtëpi mbas një ndeshje të lodhur edhe kam fituar apo si do si të ketë shkuar në ndeshje, kur jam ke afër mamit tim, afër nënës, si thonë, ndjem prap i lumtur, sepse më jepet kënaqësinë se ajo është njeriu që gjithmonë ndash momentet vështira apo të këqija është ajo që më jep gjithçka dhe më don, e di që më don.